rikthimit e biskotat tona ma vonë, sepse tash po flasim për banesat, nëse edhe ju jeni në dilema se ku duhet ta bleni banesën tuaj tash, me atër dëgjoni këtë bisedë, besoj që këshilla shumë të mira do të merrni nga dy tëftuarit tonë, sonte profesor Baron Shoqëriu, si dhe Idael Vesa bashkë me të, na bashkangjite në këtë diskutim. Mirë se ardhët, faleminderit shumë për kohën. Delina dhe Lumi, bashkë me neve, si çdo pas dite. Atëherë, kjo është një temë që realisht preokupon një mas shumë të madhe të banorëve të vendit tonë, duke marrë parasysh që edhe mosha të cilët janë duke bler banesa përbëjnë grupin më të madh të popullsisë. Dhe dilemave tyre nuk e di se sa do t'i dalim në ndim, por besoj që do të mund t'i orientojmë pak a shumë në ku të vendosen. Keni pas edhe ju ndoshta këtë dilemë të njëjtë, pa marrë parasysh faktin që profesioni ju bën me posë zgjedhjen shumë atë lehtë. Mu mendoj që janë disa faktorë që ndikojnë që ky çështje më qenë shumë e rëndësishme për neve. E para, si shqiptarë që jemi, kemi shumë të rëndësishme shtëpinë. Do më thonë është një faktor ku gjithmonë ka bashku, gjithmonë kemi qenë rreth shtëpisë. Do më thonë është një element, mendoj që më i rëndësishëm, ose më thonë më mirë, një element shumë i rëndësishëm për neve. Është faktori i parë. Faktori i dytë është mosha, që jemi gjithë, do më thonë shumica mosha mesatare në Kosovë është moshë e re. Po ashtu edhe fakti që jemi vend i ri. Do më thonë gjithçka jemi tu e zhvillu, gjithçka jemi tu e ndërtu. Kjo bën për nevojë për banim të ri, për banim, do më thonë ndamje, familje, ndamje, qiftet e reja. Do më thonë gjithë ta faktorë ndikojnë që me qenë shumë e rëndësishme kjo për vendin tonë. Profesor Banushi ka sjellë me vete edhe plot statistika të tij, të cilët edhe tregojnë lagjet e preferuara të qytetarëve. Ndoshta keni edhe këtë pjesën mes ndërtimeve të vjetra preferencën apo është fokusu hulumtimi vetëm te lagjet? Është në përgjithësi, por në përgjithësi në lagjet e reja, dhe lagjet e reja dhe lagjet ekzistuese faktikisht kanë të dyat, sidomos ta zëjmë Ulpiana, Dardania që kanë shumësia faktikisht është banim, i cili është i paraluftës. Për të ndërlidhur me kolegun Idealin, realisht trendi i ndërtimeve të reja ka të bëjë faktikisht me periudhën cilën ne jemi në një periudhë tranzicioni, periudhë faktikisht ku kemi dalur nga një konflikt, lufta e fundit faktikisht, e cila ka sjellur shkatrime, por njëkohësisht edhe potencial për zhvillim të ri. Dhe në anën tjetër faktikisht kemi statistikat botërore, ku realisht na prej vitit 2000 këndej kemi një popullsi botërore e cila tashmë 55% e popullsisë botërore jeton në qytete. Dhe ky trend është në rritje e sipër dhe ne presim deri vitit 2050 mbas statistikave të Kombeve të Bashkuara që rreth 7% e popullsisë së botës jeton në qytete. Dhe ne jemi në këtë trend global faktikisht dhe kjo është arsyeja pse ne faktikisht zhvillojmë banesat e banimin kolektiv. Kjo është njëra arsye, edhe arsyeja tjetër e cila drejt për drejt ka të bëjë me politikat e zhvillimit të vendit, e cila ka të bëjë me planifikimin hapësinor dhe planifikimet urbane, planet rregulluese, të cilat faktikisht krijojnë densitet të ri dhe përballojnë këtë rritje faktikisht të popullsisë. Banimi nuk është diçka që është e zgjidhur edhe në vendet më të zhvilluara. Realisht mbas statistikave ne kemi ende 1 miliard 500 milionë njerëz që nuk kanë banim adekuat. Dhe kjo është shumë shqetësuese dhe ne kemi 100 milion njerëz që faktikisht duke i hequr refugjatet e atyre që nuk kanë strefare. Dhe zgjedhja faktikisht në këtë rast në Kosovë se ku duhet të akomodohemi, ne jemi faktikisht në një fazë ku kemi kaluar për 20 vite pas luftës ndërtimeve dhe kemi një opus faktikisht të madhë të ndërtimeve dhe njerëzit kanë precedent faktikisht ashti dhe kjo është informacioni që qarkullon mes njerëzve të cilët kanë banuar në banesat e para luftës dhe ata të cilët banojnë faktikisht ato që ndërtime të reja. Edhe kjo termi ndërtimi i ri faktikisht është shumë interesant, a mund ta quajmë diçka ndërtimi i ri që ka kaluar tashmë 20 vite. Dhe praktikisht këtu kam një skemë e cila tregon jetë gjatësinë e sistemeve faktikisht një ndërtese. Dhe ajo që është afat gjatë është toka, e dyta është pastaj struktura cila matës se duhet me qëndru s'paku 50 vite, dhe pastaj është bështjallësi që ju ne quajmë fasada, faktikisht në termin popullor, e cila realisht maksimum me gjatë 30 vite, po në rraset tjera është 15-20 vite. Dhe pastaj kemi sistemet instalimeve të brendshme të cilat janë 10-15 vite, dhe pastaj kemi hapësira të mëndarje dhe pastaj e mobiliarin që mund të ndrojmë çdo ditë. Dhe kjo është një element mjaft më
rëndësisht kriter që ata që zgjedhin banesat dhe ndërtesat dhe vendet faktikisht është një kriter se si i perceptojnë faktikisht ndërtimet në aspektin kualitativ. Cilat janë kriteret kualitative për me zgjedh? Tashti e para ne përndajmë në dy pako, pakon makro dhe pakon mikro. Pako makro ka të bëjë faktikisht me kontekstin. Konteksti është qyteti, është lagja e kështu më radh. Ku e zgjidhni ju? Realisht nga statistikat që kemi bërë me student në Fakultetin e Arkitekturës në UBT, del që studentët kanë preferenca për disa lagje, siç është për shembull bloku B, siç është Ulpiana, pasar Dardania kështu më radh. Dhe jo rastisht janë këto lagje sepse janë lagje të cilat janë të planifikuara mirë në periudhën e pas luftës. Dhe kjo mund tjetë përparësia e ndërtimeve të vjetra, planifikimi maj mirë i lojgjeve, nëse fillojmë të vendosim anët pozitive dhe negative në peshore, mund tjetë arsia kryesore që zgjedhim një ndërtim të më të vjetër? Baza është planet regulative, planet regulative që na sot i praktikojmë, janë planet cilat janë bo para 5-10 vjetë, që është ajo koha emergjente, koha tranzicionit që ka qenë koha shumë e fështirë, që mendoj që nuk janë bo në njërën matë mirë, të ashtë na e trashigojmë, më dhe na punojmë mbi atë rjetë. Edhe ajo është një faktor shumë i rëndësishëm të mikro, kurse të makro nëse shumë pakës ma, faktikisht të makro, nëse shumë të mikro, mendoj që gjithë shka është e lidhe me standardet. Banesat e vjetra dhe treja, unë nuk mendoj që du mi nda ashtut, mendoj që du mi nda në banesat cilat i respektojnë standardet të ndërtimit edhe ato cilat nuk i respektojnë. Këtu një faktor tjetër është dhe që ndërtimet asaj kohë kanë qenë ndërtime publike, kurse tashtë janë private, që anë në kupton që edhe raporti ndërtim Gjelbrem ka qenë tjetër raport në raport me sot, po mbi gjitha nëse shohim mendoj që problemi kryesor ose çështja kryesore është respektimi i standardeve të ndërtimit. Ndërlidh këto, cilat janë pasojat afatgjata e mos planifikimit të ndërtimit që po shohim. Po më së pari është densia, domethënë çajo që është njëri prej faktorëve densia, etazhiteti, domethënë gjithë ato faktorë janë se nëse sot ju doni më ndërtu një objekt në një lagje, janë këta faktorët janë të kryjnë para 5-6 vjetë ose 10 vjetë, është në plan regulativ që janë të shënune, sa du të më konë largë distanca, sa është frytëzushmëria, gjitha këto janë... A respektohen? Duhen më respektu, respektohen, pa tjetër që respektohen. Normalisht, mui me thonë që sot nëse flasim, sot për sot, respektohen 100%. Ajo respektu, ajo respektu... Po, e shojmë që ndoshta në regula janë, mirë po janë shumë afer njëna tjetërës edhe u bo një loj dëndësie kaotikët. Nuk po mujmë e folë që të konkretisht, mirë po në përgjësi nëse mujmë e folë, sot, se une personalisht, une përfaqësoj një kompani cila miret me projektimin e banesave sot edhe më stëmë gjithë do të martë të tajtë e imi në komunë kur ata kanë punën me palë edhe e njofim shumë mirë punën që shpërshkanë, sot respektohen, më stëmë 100%, për 99% respektohen. A ju respektu dje, nuk mujmë me thonë që respektu mas miri edhe ato të ashtina i vujim, i trashikujem ato, distancat, përqindja, etajët, mjaftan veç parkingjet, një për problemeve kryesore. Që të kisha dhe ishtë më lidhë prapë të raport e banesat vjetra dhe treja? Që ka ju mungon banesave treja që nuk ju mungon aty në të vjetrave dhe që ka në asilë? Realisht, ne jemi në fazën e përfundimit të komplet legislacioneve në Kosovë. Ne realisht, është interesant se kemi shumë ligjet mira, mos them që kemi ligjet matë mira faktikisht në region. Mi po, pyetja është gjithmonë se kush i fuqizon ato ligje faktikisht me u zbatu. Sa i përket krahasimeve para dhe pas luftës, kështu ma mirë po themi, sepse ne realisht deri në vitet 90-a kemi pas përfundimin e investimeve të një sistemi tjetër të kaluar në tashu qytër të shëqëri ndërtime shëqërore publike. Dhe ndërmarja fundit e cila është privatizu faktikisht, Rami Sadiku, e cila ka që ndërmarja fuqishme e ndërtimeve faktikisht shëqërore, është në vitin 2006 faktikisht ka përfundu, është privatizu. Dhe realisht komplet në periudën pas luftës ne kemi vetëm investime private. Dhe sektori privat është tjë është kryesori që me u simulu prej shtetit, ke prasuj që me arrit deri të kualitetet. Dhe njëra prej hapave kryesor është faktikisht projektimi, dizajni dhe zhvillimi i qëndrushëm. Ta shti, kur flasim ne për elemente të brenda ndërtesës dhe jashtë ndërtesës, nivelit të themi me mikro, parkingjet.
ndërtesat në Ulpian, që morëm shembull më herët, faktikisht janë zhvilluar mbas standardeve të saj kohës dhe parkingjet kryesisht kanë qenë parkingje të hapura, me standardet të saj kohës. Dhe nëse marrim me standardet sociale, ato nuk i plotësojnë faktikisht nevojat për makina, spaku një makinë për banesë apo një makinë gjysëm, parkingje gjysëm për banesë apo edhe dy parkingje për banesë. Dhe këtu është tashtini disa avantazhe mes ndërtesave ekzistuese të periudhës para luftës dhe ndërtesave të reja, të cilat faktikisht patjetër duhet të kenë standardin e vend parkingjeve, që është esencialisht e rëndësishme për me çliru hapësirën publike. Dhe tashti avantazhi i ndërtesave të pas luftës faktikisht me standarde që mbelojnë më shumë hapësira të gjelbërta, tashti ato hapësira të gjelbërta janë qëndruar në parkingje. Dhe realisht edhe ndërtesat e pas luftës kur nuk e kanë plotësuar kriterin e parkingjeve, edhe hapësirat e gjelbërta janë ndërtuar, janë zhvilluar po ashtu si sisteme të parkingjeve të hapura dhe kanë gllabëruar faktikisht sipërfaqen e banorëve. Dhe kjo është njëra prej në statistikat që kemi nxjerr faktikisht ankesat kryesore të banorëve në ndërtesat e reja, të quajat pas luftës, është gjurma, është e para. Është gjurma, është e para, pastaj e mirëmbajtja, rendi shtëpiak. Dhe njëri prej problemeve faktikisht në ndërtimin kolektiv është rendi shtëpiak apo administrimi kështu më radhë. Dhe të banesat e para luftës mirëmbajtja është hala më e keqe. Edhe aty është më problematik sepse tashti nuk kanë, nuk është forcuar rregulloria e cila edhe kush ka me administruar faktikisht ndërtesat e para luftës. Po ti ndryshmëria ndërtesave se ekziston ai besimi që tashti është një perceptim faktikisht, është një perceptim që na tregojnë më herët. Po e zbulon krejt realitetin e qëndrueshmërisë së materialeve. Po banesat e vjetra, domethënë nëse thonë një banesë e vjetër tashti e cila u marru para 50 vjetë, na më shkumi i bleni banesë sot, domethënë ku bleni banesë mirë, është totalisht e gabueshme. Pse? Pse shumë mirë e kallëzoi profesori. Struktura, domethënë ka 50 vjet që u bë izolimi, ato shumica të banesave të vjetra nuk kanë izolim. Banesat e reja që janë ndërtuar janë këtë tjera standarde. Termoizolimi, fasada, dritaret, vetë, do më thonë, vetë standardin përgjësi ka ndryshu. I vetë misant që na mujmë nështa, më thonë që banesat e vjetra e në matë mira, është vetëm hapsira për rreth. Po pse mendoni që është kjo bindje kaq e përhapur në vendin tonë që banesat e vjetra janë më të forta? Se ajo shija e mas luftës, falë, ajo shija më njëherë mas luftës kur filluan të ndërtuan banesa kështu nostalgjia, jo inshallah s'është ajo. U mas luftës u ndërtuan shumë banesa, të themi kështu emergjente, a dhe mos e thojmë. E tashti ato e krijuan një shije të keqe ndaj banesave të mas luftës. Që realisht banesat që la u ndërtuan vitin 2000 me një banesë që ndërtohet sot në vitin 2020, ka dalëm shumë të madhë. Në drejtë në falë. Ja, ishtë na, personalisht, kemi projekte cilat kemi zhvillu dhe të ndërtu, janë banesat nivellit evropian. Ndërtimet cilat janë bone sot, po flasim, kur të thomë sot, vitin 2020. Qa në nënkuptan që kemi evolu shumë mirë me ndërtimet e banimit. Ju e përmendët një përparësi termoizolimin. Këtu me njëherë vjen një përparësi e ndërtimeve vjetra që qytetarët arsyen pse i zgjedhin janë se kryesisht ndërtimet e vjetra janë të lidhura me termokosin, në nëzimin që është qëndrore, që e konsiderojnë si përparësi. Është edhe kjo faktor? Po, është faktor. Realisht ne kemi tri kualitete që du të mi përmbush një projekt. Është kualiteti projektimit, cilën ne tashti merremi si arkitekt. Është kualiteti i ndërtimit, që ka të bëjë edhe me aspektet teknike, edhe pastaj është kualiteti i menaxhimit. Do tash ne nuk mundemi pas kualitet ndërtimi nëse nuk kemi kualitet projektimit. Nëse nuk kemi projektim mirë. Të dyja janë të lidhura. Dhe pastaj na do na me masit kemi ndërtu, do na me menaxhu faktikisht atë kualitet. Do tash ne fatmirësisht kemi standarde, kemi ligje, kemi standarde, kemi udhëzues nga ministria, të cilët i kanë kriju standard, kanë kriju faktikisht platformën ku më mbështet kualitetet. Kjo është shumë rëndësi. Dhe perceptimi faktikisht ndërtesave para luftës është se nëse ajo i ka rezistuar 30 vjet faktikisht është ajo mirë. Keni parasysh, kjo është në vedijen kolektive. Dhe çysh me i testu këto faktikisht të cilat janë shumë të rishtazit të ndërtuara. Dhe tjetra është se në periudhën pas luftës ne kemi pas një hop shumë të madh të ndërtimeve dhe cilësitetet kanë qenë shumë të ulta. Dhe njerëzit kanë pas probleme nga më të ndryshme, të probleme teknike faktikisht, sikurse izolimet, zhurmë,
gjurma e tjera tjera, gjurma në mes ndër të banesave, distancat e tjera tjera. Edhe mjyku ndër të tjera në brenda banesave, shoqe ka qenë një kështë shpërndarje, mos e bleni banesën këtu se vazhdimisht mjyke, nëse kështë në për grupe të ndryshme. Faktikisht dhe njerëzit ashti marrin informacion nga ata që veç e kanë kaluket. E zbadhojmë pakre. Po a kundërtesat të tjela të vjetra që me ndërni që ndoshta duhet rënuar apo ndërtuar. Tashti, ne kemi të bëjmë faktikisht me ato që veç e folëm aherët, urbanizimin, dhe ne kemi të bëjmë me krijimin e lagjeve të reja apo ridestinimin e indekseve që ka të bëjmë me faktikisht edhe qytetin brenda lagjeve ekzistuese. Dhe nëse planet rregulluese faktikisht destinojnë një zonë e cila është me banim të mesëm, sikurse është Ulpiana ta zonë, me u rrit densiteti, praktikisht ato duhet me u prish ato ndërtesa dhe me u ndërtu. Tjerat janë pastaj standardet, ai plotësojnë ato standard. Nëse jo, minimumi që duhet me bë ato ndërtesa duhet me u rinovu në mënyrë që me arrit eficiencën energjetike. Është shumë e rëndësishme. Mirpo nga përvoja ne mund të them se ndërtesat kryesisht të ndërtuara në Ulpian dhe ndërtesat mes vendit të ndërtuara në Dardani plotësojnë mjaft për këtyre standardeve. Ne kemi ndërtesa të cilët janë eficiente dhe kanë mostra të organizimit shumë efikas, të cilat i përballojnë edhe sot kërkesat faktikisht të ndryshme të gjeneratorëve të reja. Jo, këtu më lidh edhe me një thashë them ose nuk po di asht pyetje konkrete, po kam dëgjuar që edhe në raste në shumë pjesë të banimit, sidomos në Arbëri ose Dragëdan, janë edhe të rrezikshme për shkak që para luftës nuk është lejuar të mund ndërtu, okay. Edhe pse tash po lejohet. Sot në botë ndërtohet në detë, jo në tokat pjerta. Kështu që prap lidhet me standardin, para luftës, përgjithsi dhe standardin ndërtimit, ka qenë standard ma i ullë, në dalim me zhvillimet që ju në botash. Ajo është matematikë shumë e thjesht, që matet forcia tokës, dihet qëfar fuqie ka ajo tokë, bohet projekti për forcimin e objektit në raport me forcin që e ka toka, edhe ajo është problemi më i vogël. Domethënë, ajo shumë mirë nisi, ajo vetëm thashë them dhe asgjë tjetër. Kështu që realitet, sepse në periudhën më njëherë pas luftës kur kanë filluar ndërtimet e parë kanë ndodhur disa rrëshitje dhe ajo ka krijuar një lloj precedenti faktikisht i cili njerëzit ende e mbajnë mend. Dhe ka qenë precedent rrezikshëm. Po nuk është e gjeneralizuar, ka është një rast faktikisht ku nuk e kanë përfill normativa, standardet për me zhvilluar faktikisht sistemin e themeleve në një terren të pjartë që është rrëshitshëm. Te persona që blejnë banesa e kemi edhe një thonje shumë fan, për që mu metri nuk është metër. Qka të do me metrat katror që elaborohet ka që shumë? Metri gjithmonë është metër. Problemi është jo. Diskutimi mes ndërtimeve të vjetra dhe të reja në metrazhin brenda atyre. Shumë e thjesht është. Për para është logaritë në sipërfaqja neto, sot logaritë në sipërfaqja brute. Bruto, që do të thotë që sipërfaqja neto në nënkupton hapsira e shfrytëzueshme, sipërfaqja brute është hapsira e shfrytëzueshme plus muret. Muret e jashtme, muret me kujshin, muret me koridorin. Mirë po, ajo është naveq, dojmë i rajt vetën, se e shumë thjeshtë, të se cili blerës, më shkumi thonë, bruto është 100 metra, mire, sa është neto, a i tregon, edhe ti mund është shumë letë mi përkëthy, po kretë kjo është si një rezultat e dëshirës tonë për mi rajt vetën, se kërë logarit bruto del ma e madhe, edhe kërë ka logarit qmimin, për metër katëror del qmimin që është pak ma i vogël, se nëse logarit neto nuk i bjen më 800, po i bjen 900, kështu që edhe dëshira e biznesit që mu dok ma lirë, po edhe dëshira jonë si blerës, që më në dokë neve që kemi ble ma lirë, është aja për ndryshe metri është metri, nuk ka lëviz. Asë një milimetrë s'ka lëviz. Ashtë interesant, shpesh në studentat, u themi se realishti vetëmi artë që shëndro dhe qitëm e metra katërorë është arkitektura. Ne nuk kemi të gjuhë që piktura qitëm e metra katërorë, po arkitektura qitëm e metra katërorë. Mi po, realisht standardet të cilat kanë egzistuar ma herët, standardet jus në Jugoslavi dhe standardet din dhe isët të cilat egzistojnë sot dhe ne praktikisht operojmë Kosovë, e ndajnë sipërfaqen neto dhe bruto. Mi po, këtu është një loj negocimin mes të zhvilluesve që me kryu këtë sistemi faktikisht bruto. Mi kjo kja sjallë edhe probleme. Kjo faktikisht e ka zvoglu kapacitetin e ndërtesave më ulit me ambientin e jashtëm në aspektin e balkoneve, lojgjave, terasave, tjera tjera, se ato e në minimizuar sepse një në sipërfaqe të ndërtimit dhe kështu nuk mund është me rritë sepse ato kushtojnë shumë pasaj sepse futën në sipërfaqen e shitjes. Dhe kjo faktikisht ka kryuar një lloj sterilizimi edhe të ndërtesave, ka kryuar stereotipe, të
cilat e kanë penguar, praktikisht zhvillime të cilat janë më të lidhura me ambientin e jashtëm. Dhe njerëzit sot kanë shumë preferenca që me bardh nostalgjinë e shtëpive me uborr, që me pas terracat e gjelbërta në banesa kështu më radh, por kur vjen tek metri katror, si ne po diskutojmë, tashti kjo është pak më problematike. Mirpo njerëzit të cilët tash e kanë kuptuar ata dhe nuk e negocojnë edhe metrin katror. Dhe ka të cilët kërkojnë klientë që kërkojnë terraca të gjelbërta 15-20 metra katror, që realisht është një pjesë e madhe e banesës. Ajo është zgjidhje shumë mirë terrasa, se tash unë më me përfaqësu këtë shitsin direkt, terrasat shiten me gjithë çmimi. Kështu që sot i përket asaj shitet me gjithë çmimi, gjithçka është e lidhur me faktin se sa dhoma për do mi marë, në raport me sa pare për do mi japë. Gjithë shka se edhe dhomat e vogla, për shumë, na nëse shumë sot banesat e reja, thojnë dhomat matë vogla. Pse dhomat matë vogla? Pse njerës për lypin që si dhomat vogla? Na kemi banesa, kemi raste konkrete, kur kemi marru kompleksi, kemi bu banesa me dhoma shumë dhaja. Nuk i blenë kërkush. Se del 100 metra me 2 dhoma, jo me thëtë që aty 85 metra me 2 dhoma. Apo ti më thon llogarisin numër me pore. Çaç. Dy dhoma çka çpore. Aspektin estetik, sa jeni të kënaqshëm, se i shohim ndërtesat pak a shumë që janë afër, duken lara, një stil këtë ndryshën. Po, plus kemi shumë lajë, sidomos zonën që quhet prapa Mahalla e Muaxherëve, shohim që aty zonë shtëpitë ndërtohet nga një kompani dhe nga kam zyret edhe kështu të më fol direkt për to edhe kemi projektuar atë pjesë. Kemi për një herë dhe më bëu plot kompani bashkë me ndërtuar një lagje në vend të këtij kaosi që është zhvilluar. Pse nuk është e bua jo? Ndohën 2-3 shtëpi, bohët një pastaj një tjetër. Kretë është e lidhne direkt me zhvillimet cilat janë bu, politikat e zhvillimit, cilat ju kanë lonë ndorë investitorve. Dhe më thonë, komuna i ka bu planet, e ka thonë, bip të planet ndërtani. Tash, investitori shkon edhe duhet me negociu me ata pronartë, që aty i kanë gjithë ka një ari, 1.1, 1.2, 20 pronartë, 50 kërkesa. Kështu që këtë problemi është të qatoj që të negocimi i të në arritja marveshës me shumë pronar që me arrit me bu një kompleks pak ma gjonë. Aska mund me lut një rojnë dërmjecu si komuna në këtë ras që të lesëtësoj të dy aspektet edhe të jetën e qëtëtorve që do të jetojnë më pastaj në një lojgje shumë të organizum edhe të ndërtuzve po dhe të blerzve më pastaj. Komuna në fillim se sinqerisht e thash kështu pak si me asip, po me gjitha ta, sinqerisht na prej fillimit, si do mos lagjët Muaxherëve, kemi fillu me qenë aktere dhe zyret i kemi aty, komuna në fillim ka fillu me kërku me bloqe, që ta qështë pëthu ti. Mirë për nuk hecin, nuk arrin më marrë vesh. Edhe një farë mënyrë, për themi komuna s'ka pas qare, pa lëshu pepër me mujtë më zhvillu lagja. Nashtë edhe fuqia e saj e vogël, e cila e ka pas, ka ndiku në gjithë këta, po kërkush në këtë rast nuk është fitus që pëndërton ka pak. Se ato, se cili objekt të ndërtu ka një, për rreth sajnë, asë njënit nuk i metë hapsinë. Ta është i momentalisht jemi të e bu një projekt i cili është pak ma i gjonë edhe nuk përmuj me besu sa shumë gjelbrim për metët. Dhe më thonë, për dalim për kërë i ndërton një objekt, 2-3 nga një, kërë i kemi i marë, ta është një kompleks i cili është pak ma i gjonë edhe për metët shumë hapsinë e madhe. Dhe më thonë, kjo është e lidhë direkt me politikat e zhvillimit urban cilat janë të planifikuar në atë pjesë. Në basë statistikave, realisht banorët që janë pyetur, 258 në këtë anketë, a janë zhvillimet tek Muaxherët faktikisht kualitative, 74% e tyre përgjigjen se jo. Dhe realisht Muaxherët janë me 7.8% në kuotën e 100% që si lagje për të përzgjedhur, për të banuar. Mu për këto arsye. Dhe njëra prej arsyeve që për më ndërlidh, ashtu është infrastruktura. Infrastruktura faktikisht është njëra prej problemeve kryesore për faktin se politikat e zhvillimit urban faktikisht në Kosovë kanë qenë në këtë rast mjaftë mbrapshta, mund të them. Se nuk kanë krijuar strategji se si zhvillohet infrastruktura në lagjet e reja. Dhe infrastruktura po thuhet se zhvillohet pas lagjes apo pas ndërtimit. Ato duhet të shkojnë proporcionalisht. Ju ka me gjithçka investitorëve privat. Investitorët ndërtojnë kurse infrastruktura me të zero. Parat që komuna i merr për lejet në ato objekte, realisht ato që ndosht me qenë të investuar në atë pjesë. Shkojnë me të njëjtat investohet diku në lagje të tjera. Kështu që infrastruktura mendoj që ka problemi kryesor që ato lagje japin perceptimin
që objektet janë afër, japin perceptimin që nuk është të punuar ç'është duhet, se rruga është ajo ose infrastruktura është ajo masin që i drejton, i jep cilësinë finale. Që këto ishin ndoshme që të ndërlidhen njëna me tjetrën, investimi privat me investimin publik. Kjo është ajo faktikisht perceptimi tashti mes të atyre ekzistuese para luftës së këtyre, sepse ato kanë rregulluar infrastrukturën dhe kur shikon ti faktikisht shikon si është sitansi, këtu e shef vetëm gjysmën e fotos. Kështu që ju garantoj që lagja muaxherëve, komo lagja më e mira në Prishtinë. Na kanë investuar mu për lagjen e muaxherëve, është një projekt faktikisht ku krijon një sistem të ri të ndërtimit të lagjes së muaxherëve. Ne kemi qasje menjëherë në qendër të qytetit, realisht do duhet ishte shumë mirë planifikuar. Është një lagje shumë strategjike, por do të mundru qasja e stereotipeve ndërtimit dhe për të krijuar diçka e cila është me një cilësi krejt tjetër faktikisht dhe synon zhvillime faktikisht ekologjike të ndërtimit. Dhe për të lidhur me këtë, faktikisht njëra prej qasjeve në banim sot është të ashtu quajturat banesat të përballueshme. Dhe ky është trend i cili preferohet të arrihet deri në vitin 2030 dhe e përballueshëm do thotë në aspektin ekonomik, financiar, e përballueshme do thotë që është në aspektin ekologjik. Edhe kështu me radh ne kemi të bëjmë faktikisht me një trend të ri që ka të bëjë me zhvillime relativisht më të vogla, mu për faktin se familjet janë duke u zvogëluar dhe sistemi i familjes tradicionale më nuk është. Nuk është as tek ne, nuk është as në Japoni, as në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe dje faktikisht është nënshkruar një memorandum nga 11,000 shkencëtar dhe njëra prej të themi gjërave që dojnë me arrit ata, për me krijua sistemin e qëndrueshëm të zhvillimit, është edhe me ul numrin e popullsisë. dhe realisht ata janë duke promovuar të drejtat barabartë burra dhe gra, dhe me këtë me shfrytëzuar faktikisht një sistem ligjor ku realisht me kontrollu rritjen e familjes. Që realisht me zvoglu numrin e familjes sepse nuk ka tokë dhe na realisht do të me kontrollu tashti zhvillimin edhe po flasim për zhvillimin e qëndrueshëm. Dhe organizata botërore faktikisht UN e ka përkufizuar mjaft mirë zhvillimin e qëndrueshëm, që undeshta vetëm ta ata lexoj. Çfarë është zhvillimi i qëndrueshëm? Është plotësimi i nevojave të gjeneratave aktuale pa kompromentuar mundësinë e brezave të ardhshëm për të plotësuar nevojat e tyre. Dhe kjo është një pyetje fundamentale. A kanë lënë më shumë probleme ndërtesat e para luftës për ne si gjeneratash, apo kanë më lënë na faktikisht për gjeneratat e ardhshme? Kjo është një pyetje që do të më dhënë çdo kush prej shikuesve. Normalisht këto planifikimet urbane janë shumë të rëndësishme dhe planifikimet urbane duhen të qenë planifikime afatgjate. Domethënë duhen me parashikim të ardhmë çu shkemi më zhvillu. Qysh na e shohim tashti sot që rrugët tona neve nuk po na nxojnë. Domethënë planifikimet që bën atko ju në bodë diri tashti, ju ka dole a fati atë në planifikime. Po dhe këto planifikime që e tha profa, mas luftës që ju në bodë, ato edhe ato a jenë bo, ato qëta shtetës janë kanë akrym punë, e lemo për të ardhën, kështu që duhet me pas planifikime që janë afatgjate. Për fund, so janë gati ndërtesat e Prishtinës, qoftë ato të para luftës, qoftë ato të pas luftës, për rizike, qoftë zjarët, vogla, qoftë edhe katastrofa naturale, so janë të përballueshme. Unë të qenë pjesë projekteve konkrete, objektet e cila ndërtonë sot, ndërtonë me standarde, edhe mendoj që janë shumë në raport me raport me standard normalisht edhe mbrojtjet kundër zjarrit, shkallët evakuuese janë gjitha në raport me standardet, po flas për ndërtesa të cilat unë jam ndërlidhen. E vetë përfundoj, unë mendoj që problemin kryesor na e kemi me ndërtimet, sa i përket rrezikut janë mbi ndërtimet. Kështu që banesat e vjetra, ka disa banesa të cilat janë ndërtuar shumë më herët që nuk janë me sistem, nuk janë sistem skeletor, ato kanë probleme me termetin. Mirë, po prapse prap problemi kryesor unë i shoh ndërtimet mbi ndërtimet. Domethënë për banesat ekzistuese, ato të cilat janë në katërt e fundit. Domethënë nëse flasim a mi bleç ato mas pore me si pleni, mazën e këtë djatë, ato mujnë me që ose dy. Po, dhe realisht mbi ndërtimet, këtë rast kanë rreziku performancën e këtyre ndërtesave. Shumica e ndërtimeve kanë shkatërruar pjesën e ashensorëve, dhe ashensorët janë funksional, i kanë shkatërruar pjesën e ventilimeve natyrale, e kanaleve, dhe njëjtën e kanë rreziku faktikisht sistemin struktural të këtyre ndërtesave. Dhe ndërtesat e pas luftës janë ndërtuar me ato standarde, një pjesë e madhe e atyre standardeve faktikisht gjerë në ato që quhen banimi mesëm, që është në 5+4 etazhe, 5 etazhe, faktikisht nuk kanë pas baza ligjore
përmendoj nevojë që me pas ascensor, ato nuk kanë ascensor, prandaj nëse ju jeni të moshuar apo me aftësi të kufizuar fizike, nuk keni mundësi me jetu në ato ndërtesa. Po, ulpianat që janë ndërtesa mjaft efikase në kuptim organizativ. Pra këto janë, prandaj duhet me i pasi dy gjëra të ndryshme, pra ato janë ndërtuar me standarde të tjera dhe na po flasim me standarde që synojnë faktikisht standardet më të reja në Unionin Evropian dhe botërore sa i përket eficiencës energjetike dhe standarde të cilat japin kualitet faktikisht për spaku 50 vitet e ardhshme që po flasim. Unë kisha pasivisht edhe një temë, nuk bisedum hiç për raportin shtëpia dhe banesa. Mendoj që një temë shumë e rëndësishme që e cila është edhe trend tash, se deri dje është ndërtu shumë banesa, sot kanë filluar shumë lagje më ndërtu. Na vetëm na si kompani kemi rreth 4 projekte me lagje që jemi tu zhvilluar. Shtëpive, kështu që edhe ajo mendoj që ka qenë shumë interesant tash se ato kanë më qenë trend. Po ashtu jemi të bëdhe një lagje cila është edhe shtëpi edhe lagje, po synojmë në ndërtimet sociale ku janë të përfshine të gjitha shtresat me jetu me një vand ku fëmi ton rriten bashkarisht, jo mu rritë në hymje, edhe banesat e reja dhe atë probleme kanë lodrat për fëmi, hapsinat të përbashta, kështu që e ardhmja kanë me qenë edhe shtëpi. Që mund të apojmë një epizod të rodhës për shtëpit dhe banesat, pa ndirës shumë për kongë të ci që ju patëm përse që paka shumë ja keni pastru dilemat e atyre që janë në dilemat mdo në të vërtetë se ku dhe cilën prej ndërtimeve ta blejmë, po amë sidomos skema e fillimit e profesorit në ndihmoi shumë mirë me kuptu se qka mund të konsiderojmë banesë të qëndrueshme dhe qka jo, po ndohemi për reklama, pas pak rikthehemi me pjesën e dytë.